Themi në vend, për ditës së hënë është përdorim leja e re e qarkullimit të mjetit për të gjithë në fakt shoferët në Shqipëri për këtë ndryshime, por e disa ndryshime të tjera në kuptimin e masave. Lidhemi drejt për drejt me kolegun Edison Vatnike, cili është me drejtorin e përgjithshëm shërbimeve transporti, zotin Blendi Gonxhe. Përshëndetje Edison, linja për ty. Të përshëndesë Don Klodi, sigurisht janë disa ndryshime në të cilën drejtoria e transporteve në fakt ka avancuar dhe ka prekur në lejen e qarkullimit, por disa ndryshime të tjera që kanë të bëjnë edhe me personat, shoferët e pandërgjeshëm, të cilët ju heqin pikët e patenteve, dhe sigurisht ato rikthehen sigurisht prapë në autoshkollë, por kësaj radhe do të ndiqet nga drejtoria e transporteve. Për këto dhe disa ndryshime të tjera, të cilët janë të vlefshme, ne kemi edhe një intervistë me drejtorin e përgjithshëm, të cilët do të flasim më gjatë për këto ndryshime të reja. Drejtor, faleminderit për kohën. Në fakt, një ndryshim i ri i cili ka prekur edhe patentat është për shoferët e pandërgjeshëm, të cilët i hiqen 30 pikë nga leja e drejtimit. Si do vijojë procedura për këto shofer? Atëherë, duke filluar nga 1 qershori, kemi vënë në zbatim të gjitha ndryshimet që kemi bërë në VKM 153 dhe në udhëzimet për kacet, bëram pas për sektorin autoshkollave dhe për leje drejtimin. Një prej cilave më rëndësishmja është masa e fort, që mendojmë që është penalizuese dhe që do t'japi efektet e veta, që është që në rast se humben gjitha pikët, që bëhet kur ka shkelje të rënda, kur ka shkelje të përsëritur brenda një viti, pra kur policia merr masën që qytetari ngelet pas një pikë në leje drejtimi dhe humbet drejtën e leje drejtimit, nuk do të ketë më njëri testim vetëm siç ka qenë më parë në DPSHR, por do të ketë tashmë një kthim mbrapsht në shkollë, një proces riedukimi me nocionet bazë që lidhen me natyrën e shkeljeve që qytetari ka kryer, që do thotë, edhe këtë e themi edhe me një lloj, si më thën, rëndese, më shumë kosto, më shumë kohë për shkelsin, për kundravajsjen e përsëritur, pra për personin që rezulton se është me një historik negativ, me një rrezikshmëri të lartë, me një papërgjeshmëri theksuar, me një ta quajmë çdo duam, si mund të jetë lloji kundravajtjeve, mund të jetë alkool, mund të jetë shkelje e semaforëve, mund të jenë pra kundravajtjet e rënda me aksidente me pasoja që kanë sjell pra heqjen e pikëve. Ne duam që rruga e kthimit në timon dhe në rrugë e këtij individi të jetë sa më e gjatë, jo sa më e shkurtër. Dua të theksoj këtu se me ndryshimet e reja, personat që janë kapur me lëndë me substanca përveç alkoolit, pra që janë narkotike e tjerë, këta do të kenë pastaj, do të nështrojë dhe një analizë tjetër pastrimi të trupit, të organizmit nga këto substanca, dhe edhe në rast se bëjnë afatin, edhe në rast se kanë të drejtën të rihyjnë në autoshkollë, pra për të rifituar leje drejtimin, në rast se nuk do të kenë raportin përkatës nga mjeku ligjor përkatës dhe nga analizat përkatëse pra të gjakut dhe të përgjithshme të organizmit për pas 2 vjet dhe 3 vjet, sa do që të shkojë, në rast se personi është përsëritës dhe konsumator, ai nuk do të ketë drejtën të hyjë dhe të konsiderohet për të hyrë në autoshkollë. Pra ata persona që pësimi u kthehet në mësim dhe fitojnë drejtën pra që të vinë edhe njëherë në testim përmes autoshkollës, pra që nuk kanë probleme me raportin e mjekësor të gjakut për substanca të ndaluara dhe që konsiderohet pra që ju lindet drejta të marrin leje drejtimi edhe njëherë, shkojnë në autoshkollë. Kanë 30 ditë kohë për të pasur vetëm një mundësi, një test teorie në DPSHR për të kaluar më pas dhe në testin e praktikës. Pse e them këtë? Pse e them të gjithë? Sepse nuk është si testet e tjera, që njerëzit e tjerë, qytetarët e zakonshëm dhe ata që janë fillestar, kanë 5 tentativa, kanë 5 mundësi çdo 10 ditë. Kurse këtu kemi 30 ditë kohë dhe vetëm një test. Pra të kenë kujdes, duhet të mësojnë mirë, edhe duhet të jenë me mend kohë kur vinë në test, sepse do t'i humbi e drejta, do shkojnë përsëri në autoshkollë. Pra me një test mund të humbi e drejta në qoftë se bën më shumë se 3 gabime, në 30 pyetje gjithsej që ka ky lloj testi për këta që humbin leje drejtimin dhe gjithë pikët, nëse e gabojnë testin, shkojnë përsëri në autoshkollë. Dhe kjo përsëritet gjithmonë. Ri regjistrim, ri pagesë, ri mësim dhe pasaj ardhje. Ju thash që rruga e këtyre individëve ka përqenë sa në takon ne, e thepisur për të marrë dhe njërë timonin. Kështu që në këtë aspekt i lajmëroj dhe ju bëni mirë që na jepni hapësirë, sepse njerëzit duhet i dinë këto gjëra, sepse të tërë mund gabojmë. Të gjithë mund humbim pikët e patentës, por ta dimë çfarë na gjen. Kohë, pagesa, angari, lodhje,
mos shkuar e në punë me automjetin tënë, pra një loj problemi që do të shkaktosh vetes tënde në rast se je i pakujdesshëm timon. Okay. Si do procedohet ky provim, pra do jepet në drejtorinë e transporteve dhe sa gabime ka mundësi pra të kryej? Po, sa po e thash, tre gabime janë maksimumi lejushëm, pra mbi tre testi nuk merret, refuzohet kandidati dhe rikthehet edhe një herë në autoshkollë. Pra nuk ka që të vi prapë të testohet me një ditë regjistrim. Sa po ju përmënda që monitorimi këti testi dhe vetë testi kryet në detorit rajonale, në secilin detorit rajonale, si pas vëndit dhe adresës e banimit që ka personi, dhe që do ketë një monitorim ekstra, pra do ketë një komision i cili do të monitorojë rastet, që do jenë besojnë edhe urojmë të jenë sa më të rralla, mos jenë të shpeshta, po kjo nuk varet nga ne, varet nga raporti në kohë reale që sjell policia e shtetit, policia rrugore, që vjen nëpërmjet sistemit. Këta njerëz do jenë të evidentuar dhe të gjeneruar nga sistemi dhe pastaj vijojnë procedurën e tyre. Regjistrimi në autoshkollën që ata zgjedhin, riedukimi, riregjistrimi dhe aplikimi pranë DPSHT-s për testin e teorisë. Nëse e kalojnë atë, kalojnë testin e praktikës. Pra do kenë test praktike. Dhe kjo bëhet pranë çdo detyrimi, duhet të kenë kujdes dhe ta dinë mirë që ky test do monitorohet në mënyrë të theksuar dhe të përforcuar. Pse? Sepse këta persona janë me historikën më negativ në rrugë. Prandaj ne do të krijojmë një vëmendje tjetër. Ne kemi mbi 200.000 teste në vit, teori e praktike në rang vendi. Dhe monitorimi natyrisht për këta persona do marrë një vëmendje shumë herë më të veçantë. Mos harojnë që këta janë ata që bëjnë që statistikat e aksidenteve, të vuajnë nga shifrat negative kur ka shifra negative. Këta janë persona që bëjnë që janë shkaktarët më të mëdhej. Edhe kur nuk ka pasoja, këta janë persona që kanë krijuar kaos në rrugë. Këta janë persona që kanë krijuar arrogancë, rrezikshmëri, agresivitet në rrugë. Kështu që, domethënë, gjithçka atë nuk është vetëm tek aksidenti, por është edhe tek sjelljet e tyre të përsëritura, të cilat krijojnë një stres të jashtëzakonshëm në qarkullim edhe për të tjerët, për qytetarët e tjerë. Shqipëria është një vend që përballon çdo vit dhe si vjet do jemi në një prej viteve që do përballojmë mbi 300.000 mjete në vetëm 3-4 muaj të sezonit veror, mbi 700.000 mjete që është flota jonë aktive. Pra ne do kemi në 3 muaj të verës mbi 1 milion mjete në rrugët e Shqipërisë janë po ato. Pra me në i preshin të vogël, jo në i bypass, jo në i tunel, çfarë mund të hapet jetë verës, të gjitha rrugët tona janë po ato. Shqipëria kaqësh, nuk zbavohet dot në verë. Por imagjinoni flota jonë sa gjysma e saj i shtohet flotës sonë aktive dhe mendoni çfarë pune ka policia, organet e kontrollit dhe çfarë ngarkesa kanë rrugët tona. Në këtë aspekt masa do jenë në rritje. Në fakt, drejtoria e transporteve ka bërë disa ndryshime të reja. Është leja qetullimi, por disa ndryshime të tjera që janë sigurisht që kanë reduktuar edhe kostot për qytetarët. Mund ta flisni pak lutem edhe për këto ndryshime që ka bërë? Po, që ta bëjmë sa më thjesht edhe për qytetarët, kemi një çarçaf të vjetër që ka qenë certifikata e pronësisë. Kjo merreshte, përgatiteshte, përpilohesht, kur e humbje, kur e rimerje, kur ndroje pronësinë, duhet printoheshte nga të dyja krahat një kohë e caktuar. Edhe çarçafi tjetër që dhe kjo ishte pak si letër bakalli sepse e pa lineuar mirë me vendin për vulat e kolaudimit, këto vulat kur mbusheshin vendi harxhohet dhe kishte X numër kolaudimesh të vlefshme në leje dhe pastaj leja s'ka donte sepse s'kishte më vend, duhet vije prapë në drejtoritë, merr leje 3, përsëri të paguaje nga fillimi dhe përsëri angari, pritje rradh në drejtori dhe leja e çarkullimit ndërkombëtar e mjetit, të mos ta ngatrojmë, jo patenta ndërkombëtare. Leja e çarkullimit ndërkombëtar e mjetit, një tjetër libër, edhe ky bakalli, i cili për shkak të konventës dhe të mënyrës se si që rregulluar kjo me kërkesë, nuk është dëshirë e shtetit ton, por kështu ishte rregulluar ndërkombëtarisht. Kjo leje mbushet me dorë dhe është e pamundur, si më thënë, që të printohej nga sistemi dhe kjo merrte minuta të tjera. Pra ata njerëz që e merrnin. Ne e bëmë në fillim 3 vjet, por gjithsesi menduam riinxhinjëruam, rikonceptuam shërbimin që këto tre dokumenta që sapo ju tregova që donin 15 minuta të personalizohen. Të zëvendësohen nga një dokument modern, model, i cili është vetëm kaq, printohet vetëm nga një krah, pra kohë edhe më e shkurtër dhe personalizimi i tij vonon 1 minutë. Pra nga 15 minuta në 1 minutë. Po ti shumëzoni këto me 150.000 e sipër qytetarë në vit, qytetarë subjekte në vit, të cilët paraqiten për të ndruar lejen, për të marrë lejen e re, për të importuar mjet, për të blerë mjet të ri në Shqipëri, për të ndruar pronësinë, për të ndryshuar anën konstruktive të mjetit, humbje, vjedhje, dëmtime që mund të jenë çdo vit, janë 150.000 raste, po të shumëzoni me ato 14 minuta diferencë, ju bëni një shifër që është
e frikshme, po ta imagjinoni se sa kohë fitojnë qytetarët. Nga ana tjetër, ky dokument i ri bën 2100 lek dhe përmbledh të gjitha dokumentat e mbarshme që bëjnë 3500 lek. Pra dhe 40% net kursim për qytetarin në xhepin e tij, që në 150.000 bën 1.75 milion euro net në vit kursim që qytetarët do i kenë në xhepat e tyre. Nuk do jenë më në arkën e DBSHT-s, po do jenë në xhepat e tyre. Pak nga pak, pak tu, pak atje, kjo politike e onave, kjo vizion, është sepse ne mendojmë që shërbime që prekin shtresa, mos dëgjoni vetëm shifrën 150.000 njerëz, aty brenda ka lloj lloj ekonomish, edhe gjendjesh, edhe mirëqenies. Po ka brenda edhe patjetër njerëz të cilët nuk i kanë gjitha mundësitë ekonomike si gjithë tjerët. Kështu që ky lloj shërbimi që është jetik, pra që e marrin domosdoshmërisht të gjithë, ne ndyrhyjmë dhe ulim kostot sepse kjo prek shtresa sociale të caktuara. Pra politika është të ulim shërbimet jetike sa më shumë në kosto, sepse kështu kemi ndihmuar qytetarët më në gjendje të vështirë ekonomike dhe të rrisim ose të ecim me tarifa tjera për shërbime të privilegjuara, tham xhamat, takat e bukura. Gjërat që janë për njerëzit që kanë dhe që duan të duken, apo gjërat që janë për njerëzit që janë privilegje, pra gjërat që nuk janë nevoja, nuk janë nevoja etike, nuk janë shërbime që janë domosdoshme për biznesin apo për subjektin. Kjo është politika, pra ne marrim nga arka e të ardhurave, të cilat shtohen nga shërbimet e tjera rrisi dhe heqim, edhe duke bërë i konceptim shërbimi, pra duke kursyer gjithë letrën që u pat, por duke prodhuar një dokument, ky është prokat, fakt nuk është letër, i cili ka QR kod që nuk e ka as leja drejtimit, as leja e çakullimit mjetit gjermane, i cili gjeneron në mënyrë automatike të gjitha dhënat me sistemin. Nuk bëhet asgjë manualisht, nuk ka këtu që unë të fusë emrin gabim. Pra jepen të dhënat nga kartela dhe futen në leje, merren disa databaza, propozohen dhe hidhen. Puntimi i printimit, i personalizimit është si tatuazh, është me puntim në trupin e prokatit. Nuk mund ta heqësh më, nuk mund ta falsifikosh më ke rruga Elbasanit, që ka qenë shpreha e famshme. Holograma është dedikuar e personalizuar shqiptare me kokën e Deas, ka gërma me prekje, ka sekretet ndryshme brenda që janë përfshira, ka imazhe me rreze UV, ka imazhe me mjete tjera dalluse, ka fibra letrat që nuk të lejon ta grisësh, pra nuk grisët kjo letër nëse natyrisht nëse do ta shkulësh, kjo mund të dëmtohet, por ama nuk grisët për përdorimin normal që ne bëjmë nga palosjet, nga zhubravitët. Kjo nuk zhubravitët, thehet në vendin e vet sepse është një letër e tillë me një lloj përbërje fibrash të cilat e kthejnë në gjendjen e parashme. Është e vogël, është praktike dhe zëvendëson dhe lejen ndërkombëtare të mjetit. Pra kushdo që e merr tani për shkak se është rikonceptuar me kodet e BE-s, mundet që menjëherë me anë të kodit të shofi elementin që do të gjej ke automjeti ynë. Dhe çdo polic kudo, çfarë do lëgjuhet flasi, ka arritur që të bëj kontrollin e të gjitha të dhënave. Edhe boja e vulave dhe si më thënë në shkrimi dhe element tjerë që përfshihen pra në këtë leje janë të tilla që i lejojnë asaj një gjatësi dhe për shkak se nuk ka dhe vulat e kolaudimit, kjo leje nuk ka më skadencë. Pra jo vetëm që e merr më lirë, jo vetëm më shpejt minutat ju thash, jo vetëm kursen në çdo aspekt, por nuk vjen më, sepse nuk skadon asnjëherë. Pra vetëm kur ju ndroni titullin e automjetit, pronësinë apo një gjë tjetër, apo larg qoftë ju humb kjo leje, atëherë ju do duhet bëni një leje tre. Kjo është gjitha në favor të qytetarëve, mendojmë ne. Është dashur për këtë copletë ju shikoni që duket si një copletë, është dashur mbi një vit punë. Pra se punohet me akte, me sisteme, me module, nuk ka qenë lehtë. Leja të gjitha kanë në dorë lejen e vjetër shqiptare. Nëse do gjejmë një që i ka gërmat në kuadratet e duhura, sepse është e pa kompozuar mirë, se do ta kuptoj që nuk është kaq e lehtë që të dalë një produkt i tillë kaq i imët me këto detaje dhe kaq sakt, edhe është dashur një rjet i ri pajisesh, është dashur një rjet i ri pra informatik, është rregulluar gjithçka dhe kjo vjen jo si një tek. Pra, nuk është se kemi harxhuar diçka plus asaj që kishim. Leja vjetër dhe gjithë letrat që shikoni gjithmonë do tenderoheshin, do prokuroheshin. Gjithmonë do blesh, harxhimi gjithmonë do bëhej. Pra në këtë rast ne harxhojmë pak, qytetarët do harxhojnë më pak. Është një fitore nga dy krahat. Në fakt, edhe për patenta drejtor, patenta shqiptare, një pyetje në sa shtetë njëhe që është që një jetë tamon, edhe për shqiptarë që lëvizin me patent shqiptare jashtë teritorisë Shqipërisë, por si turist, pra. Si është kjo procedura? Tani, lista e shteteve që e njohin dhe për konvertim është zgjeruar. Ajo që nëna ka interesuar shumë ka qenë natyrisht Italia, që është rinovuar marveshja me kritere shumë pozitive, Greqia, që shumë e rëndësishme se kemi shumë qytetarë atje, Gjermania së fundmi, këto janë tre shtetet blok, ku ne kemi numrin më të madh të migrantëve,
që si të thënë janë në numra të konsiderueshme. Ne kemi bërë çështën mundur që të kemi njohje edhe pa marrëveshje edhe me shtete tjera të cilat kanë filluar dhe e pranojnë. Jemi në diskutime me Francën, tashmë që flasim, me Spanjën, Zvicra ka çuar dokumentat e veta kredenciale për të njohur sepse efekti Gjermani në gjithë Europën do jetë një efekt domino. Në rast se ke bindur automotorizimin gjerman, që është një po themi një gjë madhështore sa i takon automotorizimeve në Europë, atëherë praktikisht gjitha shtetet e tjera i kanë parë që standardet janë arritur. Është një certifikim në një niveli që besoj do hapi rrugën tashmë për gjithë konvertive të tjera. Shumë shtete kanë filluar ta bëjnë këtë gjë pa marrëveshje. Pra shtete që e njohin patentën shqiptare, për shkakun po them në SBA, konvertimi bëhet më një herë, ne nuk kemi një marrëveshje. Në çdo shtet të SBA-s mjafton të keni dokumentin shqiptar dhe ju shkoni dhe bëni konvertimin dhe bëhet një korrekord. Me Gjermaninë kemi bërë 3000 konvertime të para tani që flasim. Po modernizojmë sistemi, po përmirësojmë mënyrën e komunikimit se ne e japim përgjigjen brenda ditës. Pala Gjermane e sjell me postë kërkesa dhe po bëjmë disa rregullime që ata të sjellin elektronikisht, që mos vonojmë qytetarët në Gjermani. Pra, në një farë mënyre jemi bërë edhe si më thon një prirje për një përshpejtim të procedurave edhe jashtë vendit, dhe këtë e them tani se duket sikur po mburemi, po për shkak se ne po bëjmë ndryshime drastike, ka automotorizime homologe që nuk e kanë shërbimin kaq shpejt. Dhe tu po ju them që edhe gjermanët nuk e kanë kaq shpejt në kuptimin e kohës. Pra duhet të bësh një rezervim, do të hapi pas një muaji takimin, do shkosh, do aplikosh, një 15-20 ditë të vi dokumentin në Shqipëri e pastaj do marrësh përgjigje atje. Ndërkohë që këtu kemi mbaruar për 24 orë. Pra, po themi, po ndikojmë tani dhe ke partnerët, natyrisht ata kanë prioritete të mëdha në vendet e tyre dhe nuk kishin të përgatitur për gjithë ndryshimet që do të bënin se duhet të shtojnë sportele, duhet. Pra dhe ata kanë kufizimet e tyre. Por po bëjmë çështë e mundur dhe shpesh na ndodh që qytetarët shqiptar e kuptojnë se shërbimet në Shqipëri nuk janë mbrapa atyre në Europë. Në këtë kuptim flas, në kuptimin e dokumentacionit. Vendora edhe një pyetje fundit për shkak të aksidenteve rrugore, presimi sezon veror në pak me rezultatet pritshme, rezultatet të mira shtim fluksi, shtim automjeteve, si është llogaritur në fakt dhe pak rezultatet kanë treguar që jemi mirë me aksidentet rrugore. Kan gjëra rrugore, por jo në numër të madh. Po. Është rezultati më kryesor, me thënë me dy fjalë, që ne kemi një numër në rritje të mjeteve dhe të drejtuesve të mjeteve, të shoferëve pra. Ne kemi një numër të në rritje turistëve të tranzituesve të Shqipërisë, edhe ata të gjithë hyn në trafik dhe në qarkullim. Pra kemi një rritje në verë që është e frikshme, se është gati sa 50% e flotës sonë, e thamë, të gjitha janë përdorur rrugë dhe ato aksidente që ne shohim, ato shifra që ne shohim, nuk prekin vetëm shoferët shqiptar. Pra kur flasim për statistika vjetore, brenda ka kosovar, grek, emigrant, të huaj, që vinë këtu francez, gjerman, italian, cilët marrin makina me qira e tjerë. Pra të mos kujtojmë sikur ato statistika kanë të bëjnë vetëm me ne, vetëm me rezidentët në Shqipëri. Por megjithatë, megjithëse ky numër është rritur, edhe numri i mjeteve dhe i shoferëve është rritur me mbi 200.000 nga viti 2021 e këtej, pra numri është në rritje. Ky numër nuk ka bërë që aksidentet të rriten gjithashtu. Kemi ulje të aksidenteve, kemi ulje të aksidenteve në moshën deri 25 vjeç, kemi ulje të aksidenteve deri në moshën 35 vjeç. Kemi ulje të vdekjeve nga këto aksidente në moshat që unë ju thash, dhe kur tregusi i të sapo patentuarve është pozitiv me vite, dhe ky është një konsolidim tashmë sepse flasim 2019, 2020, 2021, 2022, përjashtuar 2020-ën se vit pandemie nuk shikonim dot qartë, por kemi një konsolidim të shifrave që do me thënë të sapo patentuarit në mënyrë graduale me përqindje të konsiderueshme bien nga përfshirja dhe nga shkaktimi i një aksidenti. Ky për një automotorizim, për një end që kualifikon drejtuesin e mjetit, është tregues shumë i rëndësishëm. Këto statistika janë ato që kanë bërë që gjermanët të besojnë tek ne. Pra kanë parë sistemin, kanë monitoruar certifikimin e proceseve, kanë monitoruar shërbimin, sistemet, kanë parë shumë edhe statistikat, se ndryshe nuk të hap njëri derë, nuk të qasë njëri në Europë me statistikat zeza. Mund t'ju them vetëm që për shumë për dhe një krahasim për vitin 2021, ne kemi natyrisht rrugë për të bërë, se ne duhet të kapim një mesatare europiane sa më shpejt, që mund t'jetë 40 viktima për 1 milion banor. Këtu rrëtullohet Europa sot, po Europa me nga 100 ca vjet automotorizime, 100 ca vjet kulturë, 100 ca vjet masa, polici, rrugore, gjoba, ne nuk e kemi këtë pësim mësimi, nuk e kemi këtë edukat. Pra po punojmë shumë drejtim të edukimit brezave se nuk e kemi. Nuk kemi prindërimin.
kemi akoma prindër që janë, si më thënë, sot për herë të parë, po pa prindër shofer. Pra po themi nuk janë prindëruar vet. Pra dhe unë, tu që jam para jush, nuk jam prindëruar me një baba shofer, sepse vim nga sistemi që nuk lejohet të makina. Kjo ka bërë që unë të jam prindi i parë me makinë për fëmijën tim. Kjo gjë nuk është në Europë, pra nuk e kanë këtë fenomen. Dhe për shkak megjithatë në një vend bashkimitor europian me kulturë më të gjatë, Rumania ka 93 viktima për 1 milion banor në vitin 2021. Serbia, që ne kemi dhe shembull në disa drejtime, një vend më i konsoliduar me automotorizim shumë më të vjetër, ka 74 viktima për 1 milion banor. Shqipëria ka qenë për vitin 2021 me 70 viktima për 1 milion banor. Pra jemi mora dy vende, një rajon dhe një BE, në mënyrë që të kuptojmë. Nga ana tjetër për çështjen e sigurisë rrugore luan rol shumë në mjeti. Dhe do doja t'ju thoja një shifër kështu let shpejt e shpejt që se duket sikur kemi një respekt shumë të vogël për flotën tonë, për si janë mjetet tona. Po ju them që një vend tjetër i BE-s, në këtë rast Spanja, ka 40% të mjeteve në rrugë në qarkullim të pakolauduara. Mund t'ju duket si çudi, vendi bashkimit evropian pa kolaudim, ecim pa kolaudim, jo se nuk i ka ardha fati, po janë pa kolaudim. Rumania, vendi bashkimit evropian, nga 8 milion mjete, 3 milion i ka pa kolaudim. Pra, shifrat të frikshme në vendet bashkimit evropian. Shqipëria, në momenti që flasim, mendoj që jemi 90%, se është një proces i përditshëm i numrave dhe i skadencave dhe i atyre mjeteve që paraqiten. Pra, ne jemi 90% dhe po punojmë fort, ju besoj i keni parë investimet tona në këtë gjë, që të jemi me mjete që të përballojmë një fluks edhe më të lartë mjetesh. Por kam përshtypjen se ka ardhur koha të kemi një çik më shumë respekt për veten. Faleminderit shumë për to. Mirë, ishte kjo intervista me drejtorin e përgjithshëm të shërbimeve të transportit, zoti Blendin Goxha. E falenderojmë për kohën, e pashtu edhe kolegun Edison Vatnika. Ne shkëputemi për pak publicitet dhe rikthehemi sërish me hapësirën informative të mesditës. Na ndiqni.